Ashtu si që ishte paralajmëruar në rrjetet sociale, pas ditën e djeshme, qytetarët Durrësak kanë zhvilluar një protestë kundër rritjes së çmimit të naftës dhe jo vetëm. Gjithçka ka nisur nga sheshi qendror Lirie në orën 17. Automjetet të fikur për më shumë se 30 minuta në të dy anët e rrugës, duke bllokuar qarkullimin në shenjë proteste për shifrat e pandalshme të rritjes së çmimeve të karburanteve. Pasi kanë bërë thirrje për ndërmarrjen e masave nga qeveria shqiptare, duke shprehur mos pajtimin me situatën aktuale, protestuesit janë zhvendosur duke marshuar në rrugët e tjera të qytetit deri në afërsitë e Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Një protestë qytetare ku është shprehur hapur revolta për abuzimet me rritjen e çmimeve që nuk kanë të ndalur muajt e fundit. Uli naftën! Uli naftën! Sot protestojmë për çmimin e naftës. Është diçka që i prek të gjitha shtresat e popullsisë. Çmimi i naftës normalisht do krijoj edhe rritje të tjera si në produkte ushqimore, bazike, në stil jetesës e të tjerë. Ajo që kërkojmë ne tani, çmimi i naftës është rritur globalisht, por ajo që kërkojmë ne është paktën tullje të taksa shtetërore, taksa që ka shtetin mbi çmimin e naftës, që pensoj se mund të jetë një diçka që qeveria shqiptare mund ta realizojë, edhe prandaj ne jemi këtu që të na plotësojnë kërkesat tona. Unë protestoj jo vetëm për çmimin e naftës, po fakti që nafta është rritur do ndikojë edhe tek shporta e ushqimeve, do ndikojë edhe tek çmimet e tjera dhe do kemi një rritje shumë madhe çmimeve. Përpara se kjo të ndodhi, ne duhet të protestojmë. Protestojmë me mend në kokë, nuk është se kemi ne në dorë çmimin e naftës, ajo është në kusht të edim, po ajo çka mund të bëjë qeveria është që të përgjysmojë taksat, tarifat dhe TVSH-ja në mënyrë që t'ia lehtësojë njerëzve këtë problem që është global. Duhet bërë një paketë ekonomike që të ndihmojnë, domethënë duhet merren masa. Pika makina. Pika makina. Pika makina. Nga ana tjetër, gjatë kësaj proteste të shtrirë në kohë, nuk kanë munguar as përplasjet e protestuesve me efektivët e policisë. Një protest e cila do të vazhdoj. Ditën e sotme është vendosur në atë që njihet si hyrja e qytetit bregdetar. Vetëm një ditë më parë, çmimi i një litre naftë u tregtua me 260 deri në 270 lekë. Autoriteti i konkurrencës ndërkohë ka hapur një hetim paraprak në tregun e tregtimit me shumicë të karburanteve. Sipas këtij institucioni, shkaku është bërritja e çmimeve të nën produkteve të naftës, duke filluar nga muaji i shkurtë.